nuk e di se kush e këshillon kryeministri, jam i bindur dhe ja them publikisht që këshillon shumë keq, dhe njëkohësisht kryeministri vetë duhet të ruhet nga emocionet e momentit dhe nuk duhet krijuar çoroditje juridike. Sepse ti thuash biznesit, që tashmë ju nuk keni të drejtë të ankoheni në gjykata ndërkombëtare, do të thotë ta demotivosh atë dhe dëmi më i madh duhet të ndihet në ekonomi. Ritmi investimeve të huaja do bje dhe më keq, cilësia e investimeve të huaja do të dobësohet, sepse do vinë vetëm ata që nuk duan garanci juridike, por duan garanci personale. Kështu që është një element shumë i rëndësishëm. Dhe unë besoj që shoqatat e biznesit në Shqipëri duhet të dalin hapur dhe në mënyrë të unifikuar për ta paralajmëruar kryeministrin që ky vendim arbitrar që mund të merret nga ai në emocionet e momentit dhe për të fshehur gjobat e mëdha që janë në ardhje. Mendoj se kryeministri më shumë era ka për gjobat e tjera që po vinë dhe që cilat ndjerin qartë faktin se qeveria është drejtuar me inat, është drejtuar me konflikt interesash dhe dëmet bitë taksa pagusi shqiptar bëjnë gjithnjë më të rënda.